Nga fabrika e qilimeve, quajtur ndryshe edhe leshpunuesja e fjerit, nuk ka mbetur asnjë gjurmë. Këto punime të mirëfillta të artit popullor janë drejt zhdukjes në fjer, megjithse këy fundit mbart një traditë 30 vjeçare të endjes së qelimave dhe siçadeve. Që prej vitit 1992, kur leshpunuesja e famshme e fjerit u mbyll, qindra gra dhe vajza nisën punën në shtëpi. Sot prej tyre kanë mbetur vetëm grupe të vogla, si zonja Donika dhe Neta. Prej vitesh Neta dhe Donika, me shumë dashuri dhe profesionalizëm, e ushtrojnë ende këtë zanat. Thonë se vite më parë, banor të fjerit dhe të qyteteve të tjera kanë pasur shumë interes për të bler, kurse në ditët e sotme, ato kanë gjithnjë dhe më pak punë. Ka rënë puna, sepse janë rritur materialet, janë rritur dhe vlera, dhe interesi njerëzve nuk i leverdi, sepse nuk kanë ekonomi. Kjo është gjitha, ekonomia. Të themi që ka ndonjë fitim të madh nuk ka, se të duket sikur fiton shumë, po ato bëjnë gati 500-600 lek. Të bëhet me gjithë materialin. Kosto? Brenda, kosto. Sa i shisni? Pa, 500-600 lek, s'ka tjetër. Ne kemi 2 vjet njerë që ka rën një shmase. Tani çmime të i kemi ngritur, as 5 lek që të thuash për metr katror. Po janë ngritur në këto, në gjyrat, leshi, ka vajtur leshi 12 lek. Është një zanat të cilin duhet a dua shumë për të përballuar lodhjen që të shkakton. Prej pasionit këto zonja nuk dorëzohen. Unë bile kam dhe një tezja të vogël, e kam për kastile me dru dhe bi qentro të vogla. I bën në shpinë. E kam tezja të vogël, që e kam punuar, e ma kam bërë një komshi, edhe punoj dhe natë. Ne kemi që nga 98 edhe sot. E shumë punë e lodhshme, shumë. Sa kohë të duhet për të bërë një rrugicë të tilë, për shumë? Pavërsisht një muaj. Një muaj? Unë, vetëm. Vetëm? Vetëm. Ta bëj, po me shoqe e bëj më shpejt. Pas një pune të mundimshme, rezultatet janë vepra artistike, të cilat i ekspozojnë me krenaria dhe në shkallët e palateve. Një qilim në shtëpi, si që thonë vetë duar artat e të zgjahut, i jep një disit klas dhe stil. Që të vësh qilimin, do të thuash ndryshon komplet shtëpia. Mund mos t'i kesh arredimet e tjera, po vure qilimin shtëpia ndrin. Është gjithë shumë e bukur. Po, jo të gjithë e arrin. Ku mundet? Pavarësisht se ky produkt është në një farë mënyrë, siç më thashë, është i pavdekshëm. Është i pavdekshëm. Un kam një qilim aty që e kam mbi 50 vjet, sa të them, dhe është akoma i ri. Arti qilimave në mënyrë artizanale, si një traditë që u shndrua në profesion, por rrezikon të zhduket në fjer. Gratë e leshpunuese së dikurshme janë të vetmet dhe të fundit që punojnë ende me të zgjahë.